të punësuarit dhe postave protestuan sërish para drejtori së këti institucioni. Protestuasi nuk heqin dorë nga kërkesa për paga të regullta, rritje dhe kushtë më të mira për punë. Nga ora 8 dhe në 10 ishim jashtë të gjithë të punësuarit në të gjitha postat e shtetit. Pas protestës të djeshme, kishim një takim e drejtorin e përgjithë shumë i cili në tha se do të bëhen për pjekje që sot të siguron mjetë financiare për pagat, por edhe nëse bëhet pagesa sot nuk është zgjidhje sepse vazhdon shqetësimi për ekzistencën tonë. Pra sa do të ketë mjete për të ardhmën ajo. Pra të punsuarit dhe sindikalistët do të fillojnë procedur për grev me qëllim të stabilizimit apo qeveria të sigurojnë mjetë financiare për të ardhme në postave të Maqedonis. Përveç të punsuarve të postave në Shkup, protestën e vazhduan dhe ata në të tovë. Protestojmë për. sepse në avënonë rogat gjdo mui. Ky popull punon me ndërshmoli dhe sinqeritet gjdo dit shkojnë në pun nga ora 5, 6, 7 dhe i krynë detyrat e tyre atë që nuk ka pak, nuk është faji i tyre dhe ky popull i kërkon të drejtat e veta. Paga ime është 22000 denar. Dëgjojmë se bordi i drejtuesve ndajnë bonuse para 2-3 vitesh ishte vërtetuar se nga 50000 denar bonus drektorët e bordit drejtues pra dikush ka privilegje për për gomat të veturave zyrtare kanë blerë një gomë 200 euro. Veturat zyrtare janë katastrofë, janë të shkatruara, nuk e di si si shoferët shkojnë në fshatra, sepse ato vetura janë të rëzikshme. Në postët të Macedonisë e veri, ju di janë të punësuar rrëth 2.000 persona, dërsa 600 për e tyre janë post në teren.